Jam punojnë se Interpol, arestohet mashtruesja e vizave amerikane. Policia e Lezhës ka vënë pranga pas dy denoncimesh një 48 vjeçare pasi premtonte viza amerikane, duke u prezantuar si punojnë se Interpol. Burim e zyrtarët policisë kam bërë të ditur se pranvera Stojani u ka marrë dy personave përkatësisht nga 8.000 dhe 3.000 euro, me pretendimin për t'u dhënë viza amerikane, pasi u ishte prezantuar si punojnë se Interpolit. Vazhdojnë hetimet për dokumentimin e rasteve të tjera të mashtrimit nga kjo shtetase. Materialet procedurale u referuan prokurorisë rrethit gjyqësor Lezhë për veprën penale mashtrimit.